Mirë, ndërkohë do të vijojmë dhe do të flasim në fakt në lidhje me pagat, është një nga premtimet që është bërë thuajse nga të dyja palët për rritjen e pagës mesatare, janë bërë tashmë të ditura edhe programet ekonomike të partive. Dominojnë ato për rritje të pagave, për rritje të pensioneve, për mbështetjen ndaj emigrantëve, për suportin ndaj bizneseve, po në fakt sa të realizueshme janë gjitha këto premtime dhe propozime që vinë nga partitë kryesore në vend, cilat janë masat ekonomike në fakt që ka nevojë ekonomia tani dhe që duhet ndoshta ndërmarrë dhe në konsiderat nga kryetarët e partive për të sjellë ndoshta edhe të rimodeluara propozimet e tyre dhe për modelin e taksimit. Të gjitha këto çështje kam kënaqësi që të diskutoj me zotin Adrian Civici, ekspert për ekonomi. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit. Dua të ndalem fillimisht tek propozimi për pagën minimale 500 euro. Është një propozim që duket se vjen nga të dyja partitë. Megjithatë ka një element shtesë që vjen nga ana e Partisë Socialiste, bërë me dje vetëm një ditë më parë. Paga minimale parashikohet që të hyjë në fuqi nga 1 janari 2026 sipas propozimit të Partisë Socialiste, ndërkohë për të mbështetur punonjësit që do të përfitojnë nga kjo rritje, sipërmarrësit do të arrisin pagën minimale me lehtësi që gjatë 18 muajve pas pagës së parë, shteti nuk do të kërkojë asnjë detyrim tatimor mbi shtesën prej 100 eurosh. Pra kemi dy propozime, njëri duket më i plotësuar se si do të arrihet, sepse ju e dini si ekonomist që një rritje pagës minimale nuk mund të bëhet e menjëhershme, ndoshta kaq e madhe. Si e keni parë këtë propozim? Jo, pikë së pari, rritja e pagës minimale është një nevojë urgjente e domosdoshme për realitetin shqiptar, sepse jo thjesht dhe vetëm duke e krahasuar me pagën minimale të vendeve përreth ose vendeve të ngjashme me Shqipërinë, po mbi të gjitha duke pas parasysh fuqinë blerëse dhe mundësinë e konsumit që kanë ata punonjës që marrin pagën minimale, rritja e saj është domosdoshmëri. Dhe natyrisht ne kemi pasur vitet e fundit disa rritje të pagës minimale për të ardhur në propozimet e fundit për ta çuar pagën minimale në 500 euro ose 50.000 lekë të reja në Shqipëri. Natyrisht mendoj që është një kosto e madhe për buxhetin, por sepse bëhet fjalë në radhë parë për sektorin publik, për cilën dhe qeveria natyrisht që aty e ka mundësinë dhe edhe forcën që të bëjë rritje të pagës minimale, megjithse në sektorin publik nuk është shumë i madh numri i punonjësve që janë me pagë minimale. Problemi shtohet në sektorin privat, ku mund t'i rekomandohet dhe mund t'i kërkohet, por nuk mund t'i imponohet vendosja e pagës minimale në nivel 500 euro. Kështu që besoj që e shoqëruar kjo me disa lehtësira fiskale, me disa element mbështetës, mund ta bëjë që dhe sektori privat ta ndjekë këtë linjë dhe të shkojë drejt këtij objektivi për punonjësit e tij. Po të kemi parasysh sidomos gjithë industrinë me fason apo sektorë të tjerë që ku paga minimale është dominuese në sistemin e pagave, llogarit në një farë mënyrë duhen bërë edhe sa preken në këta sektor nga rritja e pagës minimale, sepse për shembull sektori fason është një sektor i ngritur në fillimet e tij të paktën me logjikën e pagave të ulta në Shqipëri, dhe natyrisht çdo rritje e pagës minimale i rëndon koston edhe i ul konkurrueshmërinë. Kështu që krahas objektivit për rritjen e pagës minimale, duhet shoqërohet dhe me një objektiv tjetër të ristrukturimit tyre për të kaluar në një prodhim me cikël të mbyllur, ose për të bërë investime në teknologji edhe në elemente të tjerë të menaxhimit dhe në digitalizim, në mënyrë që të rrisin produktivitetin, i cili pastaj lejon më shumë mundësi manovrimi dhe për rritjen e pagës minimale. Që të justifikojë edhe këtë rritje. Ndërkohë një element tjetër është rritja e pensioneve. Deri në 200 euro, thot Partia Socialiste, pensioni minimal, dyfishim, thot Partia Demokratike nga ana tjetër, sa qëndrojnë, po themi, këto propozime? Sa të arrira janë? Çdo gjë është e mundshme dhe e arritshme, sepse është një objektiv që bën pjesë dhe ke modeli social, ke ato shqetësimet që ne kemi. Problemi në këtë rast është patjetër që është
është e realizueshme dhe duhet realizohet, sepse është nevojë imediate e një mase shumë të madhe pensionistësh ose ata që janë me ndihma sociale, por mendoj që të jetë më e kuptueshme dhe më e qartë se sa shpejt dhe si mund të realizohet, natyrisht duhet shoqëruar dhe me një analizë se çfarë do ndryshohet në sistemin e pensioneve në Shqipëri, pra çfarë do ndryshohet në skemën si funksionojnë pensionet sot, çfarë masa dhe strategjisë ka për eliminimin e informalitetit për sa i përket detyrimeve që paguhen, të cilat formojnë edhe një pjesë të fondit pensioneve, si duhet të avancohet me ato që quhet kolona e dytë edhe kolona e tretë, pra pensionet vullnetare, suplementare dhe kapitalizimi i pensioneve ose skema e pensioneve private, dhe njëkohësisht nisur dhe nga eksperienca e shumë vende tjera dhe rekomandimet e herëpërsershme edhe të Bankës Botërore ose në institucioni tjetër, të cilat do jenë fonde shtesë që do shkojnë në favor të skemës pensioneve për të kompensuar ato deficite ose ato gropa që kjo skem ka, në mënyrë që të arrihet në nivelin 200 euro minimale dhe pastaj besoj që dhe pensionet e tjera ndoshta jo me të njëjtën madhësi, po dhe ato do shkojnë drejt rritjes. Profesor, një nga diskutimet më të mëdha sigurisht që bëhet është tek taksat. Vijon Partia Socialiste me idenë e taksës progresive, zero taks për biznesin e vogël deri në vitin 2029, ishte një paqe fiskale që do të shkojë për bizneset e mëdha, ndoshta e paqartësuar ende, po në vijim do të kemi mundësi që të njihemi dhe me propozimin me gjërësisht, ndërkohë vijon Partia Demokratike ti më shoj idesë të taksës së sheshtë. Ne kemi provuar të dy këto modele taksimi. Cili modeli duhet Shqipërisë? Nisur nga eksperienca e shumë vendeve, në fakt janë shumë të pakta vendet që kanë sisteme fiskale unike, do thotë që kanë vetëm një model, ose taks të sheshtë ose taks progresive, por përgjithsisht kanë sisteme më të kombinuara të taksave. Problemi kryesor është që instrumenti fiskal nuk mund të jetë pjesë e debateve apo e fushatave elektorale, sepse është instrument delikat që ka të bëjë me gjithë politikat e ardhshme në favor të individit, në favor të biznesit, ose në favor të buxhetit shtetit për grumbullimin e të ardhurave. Kështu që mendoj që ne kemi eksperimentuar shumë me sistemet e taksave edhe tatimeve, jemi ndoshta nga të paktat vende që kemi bërë ndryshimet më të shpeshta dhe shpeshherë edhe nga më drastiket në këtë sistem, duke sjellë shumë paqartësi dhe çrregullime edhe ke biznesi dhe ke individët dhe ke nivelit të ardhurave. Kështu që natyrisht që gjithmonë është e kërkueshme dhe është e pranueshme që të ketë lehtësime fiskale, sepse ato lidhen direkt edhe me funksionimin e bizneseve dhe me të ardhurat e individëve, qoftë edhe me të ardhurat e institucioneve të ndryshme të cilat tatohen. Mendoj që taksa progresive nuk është se është e keqe në vetvete, ndoshta është e lartë në nivelin 23% dhe për faktin që aplikohet më shumë për shtresën e mesme ose për atë kategori punonjësish të cilët burim kryesor kanë pagën dhe janë nga punonjësit më të kualifikuar që ka Shqipëria. Ne na duhet një shpërndarje më e drejtë e ngarkesës fiskale midis punës, pronës dhe kapitalit, pra të lehtësojmë ngarkesën fiskale për punën, duke e kaluar një pjesë të barës të ngarkesa fiskale për kapitalin dhe për pronën, siç janë dhe rekomandimet e shumë institucioneve tjera ndërkombëtare. Ndërsa fakti që të insistohet detyrimisht vetëm me një lloj sistemi fiskal, kur për shumë arsye të jetë detyruar që të bësh politika favorizuese, qoftë të përkohshme, qoftë për disa kategori biznesi, qoftë për disa kategori investimesh, apo elemente të tjera të kësaj natyre, kjo e pranon dhe faktin që megjithëse nuk konsiderohet shumë pozitive që sistemi fiskal të ketë të çara ose shumë favorizime, po gjithsesi është pjesë e politikave më makro buxhetore dhe fiskale që çdo vend aplikon. E rëndësishme është që politika fiskale të ketë një qëllim dhe një synim, jo thjesht dhe vetëm që unë do ul taksat ose unë do bëj këtë sistem,
por të argumentohet që ky veprim me këtë mas të përqindjes fiskale që unë do aplikoj, lidhet me faktin që do mbështes biznesin e vogël, do i krijoj hapësira më të mëdha investimeve të huaja direkte, do mbështes disa investime ose financime strategjike edhe kështu me radhë. Kështu që në Pra një plan i mirë menduar. Patjetër, ne duhet të heqim dorë nga përdorimi, po them kaq masiv i politikës taksave çdo herë që ka fushata elektorale. Profesor, të gjitha këto propozime sigurisht që kanë një kosto financiare, duke parë dhe ecurinë e ekonomisë shqiptare, kemi kapacitete për t'i përballuar, po themi të cilat do palë apo partie qofshin ato të propozuar dhe kush vjen pas zgjedhjeve të 11 majit në pushtet. Pikërisht, ky është dhe problemi më strukturor i gjithë fushatave elektorale dhe këtyre premtimeve shpeshherë edhe të egzageruara, për faktin sepse gjithmonë ekonomia dhe funksionimi i buxhetit ka dy anë. Një anë ka të bëjë se si ti do prodhosh në mënyrë më eficiente, si ti do zgjerosh prodhimin, do rrisësh produktivitetin, do rrisësh të ardhurat, dhe pastaj këto të ardhura si do t'i shpërndash më mirë dhe si do t'i përdorësh në mënyrë më sociale ose në mënyrë më stimuluese për ato elemente që diskutuam. Deri tani, siç e kemi dhe eksperiencë pothuajse në gjithë fushat elektorale, 98% të gjithë diskutimeve bëhet si do ta shpërndash më mirë buxhetin, si do t'i shpërndash më mirë këto të ardhura, pa dhënë propozime dhe pa bërë studime konkrete se si do rritet dhe do zhvillohet ekonomia shqiptare, si do shtohen investimet, si do përdoren më mirë investimet publike, si do përdoret më mirë qoftë edhe borxhi eurobondet apo borxhe tjera që merr qeveria, si do orientohen investimet private, si do ndryshojë struktura e ekonomisë shqiptare në favor të atij procesi të konvergjencës me ekonominë europiane dhe me rritjen e produktivitetit. Po nuk i bëre të dy anët e ekuacionit në ekuilibër, natyrisht që pjesa se si do ta shpërndash më mirë është shumë joshse, është shumë e domosdoshme edhe njerëzit në një farë mënyre edhe bizneset atë duan të dëgjojnë se ajo është pjesa ku preken më shumë, por që ajo të realizohet në këto përmasa siç kërkohet, natyrisht që duhen parë dhe ana tjetër si do zhvillohet ekonomia, nga do vinë këto para, sa e mundshme është që ne të kemi buxhete të bollshme për të realizuar këtë model social ose këto politika sociale, që po e theksoj edhe një herë janë shumë pozitive, është shumë mirë që diskutohet në një fushatë elektorale, sepse ato janë nga elementet më të rëndësishëm, por që ato të kenë garanci që realizohen në këto përmasa, duhet kushtuar e njëjta vëmendje dhe njëjta analiza edhe për pjesën tjetër, si do zhvillohet ekonomia, nga do vinë të ardhurat dhe si do rritet produktiviteti i ekonomisë shqiptare. Do kemi mundësi që të ndjekim në vijim në fakt se çfarë do të thonë edhe kryetarët e partive, sa ku do ta mbështesin në fakt edhe rritjen, po dhe faturën financiare. Profesor, të falenderoj shumë që ishe sot në Money Report. Faleminderit dhe juve.